Skandal me tenderin 21.4 milion euro të ARRSH për zgjerimin e 5 kilometrave të para të rrugës Elbasan-Qafë Thanë. Autoriteti rrugor shqiptar i drejtuar nga Evis Berberi nuk ka shpallur fituese ofertën më të mirë prej 1.9 miliard lekësh ose 16.3 milion euro dhënë nga bashkimi operatorve 4AM dhe GPG Company. Ndërkohë ka kaluar tendrin ofertës prej 2.1 miliard lekësh ose 18.6 milion euro të paraqitur nga kompania Alp Building, ndërsa në gar kanë marrë pjesë edhe operatorë të tjerë të cilët kanë pasur oferta më të larta. Diferenca mes dy ofertave të para është plot 2.3 milion euro, por një fakt i tillë nuk i ka bërë përshtypje autoritetit rrugor shqiptar, që me një të rënd të lapsit skualifikon ofertën më të mirë me justifikime nga më të ndryshmet. Vlen të theksohet se në punët publike çmimi më i mirë është kriteri kryesor për të shpallur fituesin. Tenderi në fjalë i hapur në shtator pati ndezur polemika të shumta në publik për shkak të fondit të majm prej 21.4 milion euro të akorduar nga ARRSH për zgjerimin e 5 kilometrave të parë të aksit Elbasan-Qafë Thanë. Shumë amaramense për një projekt të tillë, po shpenzohet në një kohë krize dhe kur financat publike jenë nën presion nga frenimi i rritjes ekonomike. Për të nënvizuar është se gjitha aksi Elbasan-Qafë Thanë ka një gjatësi prej rreth 54 kilometrash dhe nëse vazhdohet me këto kosto marramendse 4.3 milion euro për kilometër, zgjerimi kësaj rruge mund t'i kushtojë qytetarëve shqiptar mbi 230 milion euro.